there's the Green Arrow. The two of them are in the television show. Marin Barleti. Who are serving the people in the apprentice and who are lectures, seminars, symposiums, conferences, job intercontinental, job contact, job with local, to see that Jan PS, Jelimiton, PS, Happy Song, PS, Berkontarizing the top. The way up to Colombia, conference the party, good friend, Mr. Derbeo, maybe smart the President of the Republic, the Shumi Stargan, the Stewart, the Burus, maybe smart and Tom Hot Friend, conference of Contare, Kunder Duhane, në patën e kongreseve, duke vazhduar të shtunën me leksionin e hapur të një profesor italian në shtunë Bolognës, në shtunë dhe master, duke vazhduar të hënën dje, po me një leksion hapur nga profesori italian në shtunë Bolognës, duke vazhduar sot me këtë konferencë leksion hapur kundër duhanë në të ditë botërore të familën, në vazhdim të titës botërore kundre duhanë të ishte dje, që të vazhduar poshtot në basë këti leksionë të hapën, leksionë të hapën në profesori Bruce Haddock, i shkollës Europianë, studionë Europianë në Universitetit Kardifit, dhe që të ndërën dhe të kryoj një bashkëpunim, shumë fruqën, lidhje me programën për bashka, lidhje me krimë dhe shkollës Europianë, studionë Europianë, që do të inaugurohet të njëjtën. Temat e leksionet të profesorit Haddock janë sot është teoria politike në kontekstin e tranzicionit. Në minëherë mbas këti leksionet të hapur, të mërkurën në orën 10 ponë të salë, qeveria jonë apo në qeveria njërë, dy modelet e demokracisë, dhe të premtën 4 qërëshorë në 5 pas dite, leksionet hapur me studentët e masterit. Nërkohë të ejtën, me pjesmarin edhe të ish presidentit e Republikës profesore Gjepi Danet dhe të figurat të shuar të historisë dhe politikës shqiptare, dhe të ketë një konferencë po në këtë salë, të të duar në mjesit dhe rinë basë dite, dhe lidhje me 22 transicione. Por në të këto, të më thënjë, gjithë të kurajur që të vini në gjitha këto leksione dhe simpozime, më shpresoj që ju të kënjë ardhë këtu, ju aftjesë përse profesori ju, sol ju, për i mërkoj që të vini, por ju aftjesë një sukurim, për të kuptuar se në vërtet të koneksione, të simpozime të konferenca janë në vërtet një vlerë e shtuar, ju të për universitetin po dhe për ju. Unë besoj se suksesi dhe diferenca, në di suksesi dhe suksesi që të kërisht, aji për atë person është aji që shikon se qka për te cetit. Dhe shpresoj që ju të shikoni këto gjëra si një diqka që me librezim dhe vizave, me eventualisht këtë në Shqipëris të dhe, këto do të shërbejnë ju për të përgatitur, për atë shkallën e njitje, për te që për parë, për të diferencën. Që të shpresoj që të shikoni këto si një vlerë e shtuar në arsimin duaj në edukatën duaj. Pare të uvënuar, unë do të filloja me një me prezentimin e të vëtuar me këtë sotëm. Doktor Redan Shuperka është drejtori i koordinatori, drejtori departament të promocionit dhe duaj. Është koordinator kontar në institutit të qytetit publik për pajtësusin që se zgadohen në OBSH-s dhe lidhje me duhanin dhe alkoholin në Shqipëri. A i ka merit të madhe, së të mos në të kundra duhan të lirjes dhe është një nga bashkëkaktorët e ligjit për kontrolën e duhanit në Shqipëri. Për të ju dha dhe një qërim nga Organizata Botërore e Shëndetësisë në vitin në 2007 me rrasë në tisë botërore kundra duhanit. Doktor Gazmen Betja është përfajtësus, është drejtori i Kërgjishëm Shëndetë Publik në Ministrinë të Shëndetësisë, ka ardhëtu në panunësit të Ministrinë të Shëndetësisë për të ardhë, ka ardhëtu për në emër të Ministrinë të Shëndetësisë, dhe Zonjusha Marikrena Rusta, drejtori ekzekutive e Shëtëtës Gjëtëmëritari në Shqipëri Patuhan, dhe Megi Zhuzi është kërgatore e Tupë Trinor, po ashtu në Shqipëri Patuhan.
dopo altri anni di DML, di controllo con la domanda. La proposta è stata due bene experiment vogel. Due che ci sono persone che ti mandano, ma stai persone che ti diano. Non ci vuole preparare, non stai che ti mandano e ti diano. Ma non ti dirò che non è vero. Njëri i prej jush, statistikisht, nëse pini duha, duha në të marrë jetën e vetë vërë. Në të tre duha të një rësë në mosë të re, edhe në kualisht do pëtes ka një shumë një shakosë nga duhanit. Në të një vjetër, duhanit do të vrasë 3500 shqiptarë, egzaktësisht sa mbanë sala me madhe në mbledhjit në Shqipëria e palatit të kongreseve. Në botë, ai do të vrasë 2131 sala të tila me njerës në vitë. Vetëm sot duhani do të vrasë 10 veta në Shqipëri. Që ju nuk do t'i dëgjoni as në asnjë lajm televizor apo gazeta dhe gjatë kohës të programit. Ai do të vrasë në shqiptar. Në Shtetet të Bashkuara dhe me ekstrapolim të sigurisë në Shqipëri, duhani vret më shumë njerëz se sa sida, alkooli, aksidentet e makinë, vrasjet, vetvrasjet, droga dhe zjarri së bashku. 33% e duhan në vizë dhe fillojnë duhani para moshës 14 vjeç. 80% para moshës 18 dhe gati 90% para moshës 20. Pra nëse keni filluar duhanin para moshës 20, nëse nuk e keni filluar duhanin para moshës 20 vjeç, keni 90% shans që nuk ta filloni asnjëherë duhanin. Nëse do të jetoni në Amerikë, vetëm rreth 10, vetëm 5% e njerëzve me master apo doktoraturë pin duhan. Pra nëse jeni duhanpirës, 95% e shansat janë kundër jush që të mos i përkisni klasës së të elitit të edukuarve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në kohën e diktaturës, Gaja dhe Gjyshin dënuan politikisht me vdekje të rrugit përjetshme. Së bashku ata bënë më shumë se sa 25 vjet burgu. Ata e mundën diktaturën dhe dolën nga burgu, e bide Gaja shijoi dhe liria demokracisë. Ndërsa babai nuk e mundi dot duhanin. A i ndroj jetë me një tuk trajkotomie në mushkëri që jetë të oksigen, dhe me gjithë se u kurua në një nga standardet më të mira të Amerikës me vite, nuk e mundi do të duhanit. Kur dita e ti erë, janë a i me zimbushe me frënë, pikrish nga duhan pirja, dhe unë të të harë kur atë bami. A i merë të 30 ilaqe në ditë, pjesa me madhe të cilat e nga se mundi të shkaktuar nga duhanit. Por a i nga mua dhe mokës një trashgjini për pakeq, dhe më nishu të tjera. A i në shusoj që njëri që ndikë turmën, zakonisht nuk shkon me lartës e turmës. Njëri që e cënë vetëm, ka në shumë gjatë ata gjej vetëm, dhe vetë që askush nuk ka qenë në qarë. Dhe unë duha që ta konsideroni për mesaj, kur të mendoni për të armën e duaj, në gjdo aspekt. Pse jemi ka shumë dilën bas duhanë, dushimit, alkoholit, drogës, televizion, apo edhe punës. Kur ti gjash në tjesh, ne kërkojmë të shmanë në vinimin e të ambysim atë. Po kur e bëjmë të dhe të kryojmë diversion për vëgëndim. Ne nuk e zgjidhim problemin, kër shkap i dhimje son. Jeta nga një njerës tjera moment të vështira dhe të ngesa. Unë besoj se gjërat janë projektuar në të mënyrë për një arsye. Është në përmjet luftra dhe për të arritur sukses në nësë keqes që ne kalisim karakterin dhe bëhen në fort. Jo duke shmarë në probleme, duke përdorë cigare, alkohol apo drogë. Është pikrish duke qëndruar me qëka dolloj dhimbje dhe vërshësie që jetë anasjel, që ne shërlohemi dhe zhidim probleme. Jo duke vrapuar lartë për e tyre si frikacak. Vetëm një fëmijë me kënaqësinë e qastit, të rriturit e vonoj kënaqësinë presin për të.